ni comtes. Gagane petuche. Yemi këtu në New York ku jo vetëm plisi, po kem që atë klasë më shumë se për plisi. Por ne gagane petuche. Unë qëlloj që të flasë në qasin ma të pamunëshëm, sepse pas na imit edhe të këndash o shumë si e leba të flasësh. Një valojtë. Ndërguar meq, edhe këte di që jam krisi, bashkë me organizatorin, bashkë me projektu, si pasë më dhejshër e ti, e kemi menduar, e kështë këto, në këtë vend, për disa arsye të shumëta, për arsye historike të Odës, për arsye strategike, për arsye organizative dhe për arsye luftarake. Unë kam jo një kontes, por kam një fjallë të shkurtër, një fjallë asosi që kam përjetu Odën, këtë Odë, këtë tronë, këtë tokë, këtë fshatë, këtë lagjën, sepse shumë kush nuk e din nga meqët e me, ma dje dhe këta që jam shumë shpesh me ta, që unë jam pikrish nga kjo lagjën. Këtu kam lindu, këtu kam bof mirin, këtu jam rritur dhe këtu kam, nga këtu kam kujtimet më të mira dhe të prietshme i kam këtu. Ndaj, dy simbole të identitetit historik e kombëtar të Atdheut. Të ndëruar miq, mysafir të respektuar, të dashur bashkëtar të mi, të shtrejtët luftetar të liris, në erë që t'ju përshëndes për zemësisht dhe t'ju shprej gjithë konsideratën time për krenarin që m'jep në ju. Jam shumë i lumtur që sot jam me ju, këtu na kam përbashkuar dy simboli historike e qëndrese dhe simbolit e identitetit tonë mi vjeqarë, plisi dhe ota. Mysafir dhe dashur të ardhur nga të katër anët e Atdheut, kjo otë, kjo kullë e stre, në të cilën sot jemi mbledhur, ne, është Konaku, është Kështjela, është Kalaja e qëndresës historike dhe luftetarëve të liris, është kulla e dëshmorve, është streha e heronjve të Atdheut. Kjo otë është tempull i lirisë. Qdo guri kësa jode është plis. Plis, plisi është beteje qëndres, qdo qëndres është plak, se cila plak është dhimbje, qdo dhimbje është krenari. Se cili guri kësa i kshjede është mburoj, është histori, është legend. Gurët e kësa jode janë andrët e luftetarve dhe shpresa e liris. Se cili guri kësa i kule është personaj historik. Qdo luftetare dëshmori liris në themelit dhe murët e kësaj kule ka gurin e ti simbol, ka simbolin e vetë, ka mesajin që ka lënë aty. Këta gur, ata ja kanë lënë historisë, o a kanë lënë prezave që do të vinë pas nesh. Këta gur në këtë odë, ata i kanë lënë kujtesë, ja kanë lënë kujtesë sonë komtare, ja kanë lënë lirisa dheutë. Këtu është guri i Sabonetinit. Andej janë gurët e Adem dhe Jasharit, të Hamzës, të Shaban Jasharit e dhe të tjerve. Këtu janë gurët e Gjeves e të Femilla Drofqit. Në murët e kësa jode janë gurët me Amanetin e Bekim Berishës, Bedrishales e të Afrim Zhitis. Në këtë odë kaluan e qëndruan edhe shumë dëshmor të tjerë të lirisë, Silas Kodra, Hafir Shala, Agim Zeneli, Rasim Kicina, Gjelal Hajda, Ramadan Bityqi, Nazmi, Ngashi, Syl Morina, Agim Shala, e shumë të tjerë. Nda i misë dashur, kjo nuk është dhëtë, por është shkëm, i shenjë, i historisa të dheutë, është kësjellë i panposhtur, kjo odë është kalam e bedena. Këtu në këtë odë që ndruan shumë luftetarë dhe prinsë që organizuan rezistencën
dhe i prinë që ndresës për liri si Ali Ahmeti, Hashim Thaqi, Jakub Krasniqi dhe luftetarë të tjerë, Musa Jashari, Ilaz Durguti, Muharrem Gjimajni, Isa Gjimajni, Gani Krasniqi, Ferhat Shala, Sokol Krasniqi, Sherif Krasniqi, Nasir Morina, Muj Ramadani, Besim Misini, Luan Gashi, Aslan Nasir, Florim Kryeziu, Petër Shala, e shumë të tjerë. Por luftetarët që u lindën dhe u rritën në këtë kala janë vëllezërit Shala, Shabani, Ganiu, Nuhiu dhe dëshmori legendar Bedri Shala. Por për këtë përmbajtje do të doja që të flisin ata që ishin pjesë e asaj që ndrese dhe e luftës shirëntare. Kjo odë është konaku i shumicës e luftetarëve të Gjergjicës, të Negrovcit, e të Lapushnikut dhe të shumë të tjerëve. Unë në këtë rast, këtu pare jush, tua t'ju kujtoj me shumë respekt edhe ata që sot po përballen me akuzat sajuara nga pushteti okupues dhe lutëm përgjithsisht që ata sa më parë t'i kthehen të pafajshëm e të lirë familjes e atdheut dhe të mbetën ashtu si që ishin nderi i luftës së tyre të shenjtë për lirinë e atdheut. Kjo kullë do që disa herë, deri në themel, kësaj kullë dëmonet ja vinin në zjarë. Ata donin që bashkë me kullën të adishnin dhe të afshinin nga faqja dheu dhe edhe portretin e luftëtarëve të lirisë, të herojve e dëshmorëve të kombit. Ata donin që idealin e lirisë të afshinin nga kujtesa jonë historike dhe nga jo e prezave që do të vinë pas nesh. Por kështjela dhe luftëtarët e saj të lirisë i ruan të magjia e saj dhe shëntria e dheut. Dhe sa më shumë që zjarri përfshin të kullën në gjitha të dheun, aq më shumë rriteshin e shumoheshin luftetarët e lirisë. Ata shëndroheshin në lisa dhe në shkombejt e kësaj toke. Bëheshin të pathyshëm, të pavdekshëm. Ata ktheheshin në qendres të pamposhtur për atë dheun. Ata jetuan ditët më dramatike të atë dheut dhe tjetës e tyre. Por ata jetuan edhe ditët më të lavdishme e më krenare të tyre. Miqë dashur, shumë popuj që kanë luftuar për liri, e kanë historinë dhe herojt të tyre. Por ata, herojt dhe historinë e tyre i kanë të largët me shekuj. Ndërkaq, këto ka jonë historinë e herojt e ti, dëshmorët, luftetarët e lirisë, sa i ka të hershëm me shekuj, po aq i ka dhe të gjallët sotëm. Ata janë fqinjët, vëllezërit tanë, janë familjarët, mësuesit, mjekët, poetët. Ata janë njerëzit të thjeshtë të kësaj toke të shenjtë, të tërëmbruar, shumë gjatë. Ata u kapën për ylberin dhe atë dheut i sodhen dillin e dritën e lirisë. Ndaj ne historinë dhe vuajtjen i kemi të sotme. Ato i kemi të prekshme, e tjetuara, dhe ata, luftetarët e lirisë, dëshmorët, mëse mirë e njohin ndjenjën e përkushtimit, sakrificës dhe të flijimit. Ata e njohin mëse mirë edhe shijen e lirisë nga se e din edhe qmimin që është të dhënë për liri. Ndaj misë ndëruar sot kushtimisht, zë të doja që të kujtojmë gjarjen nga ato ditë vështira, por të lakdishme, sepse kemi fatin e malë që sot këtu mes nërë, të kemi nga ata që ishin pjesë e sakrificës për liri, që ishin pjesë e përkushtimit mbi njerëzor për më njerëzorën, për më sublimen, për më të shenjtën, për lirinë e atdheut dhe fërmarjen e tij të lirë. Ata janë pjesë e historisë më të rëndësishme të një populli të shumëbuajtur, të rrëmbruar gjatë dhe të përgjatë kur historikisht deri në palës, barbarisht. Ata të gjithë kanë biografinë e njëjtë. Biografia e tyre gjithmonë mësohet për mendsh. Ata lindin për atdheun, jetuan dhimbshëm për atdheun dhe u flijuan heroikisht për atdheun. Lavdi e përjetshme. Ju faleminderit. Sa është e patë vështirë maskanimit të salijit me kënjumë,
edhe kujt tjetër që jem rapa tjetër shëqyrë që s'ki me folë dhe iherë. Në mesin tonë kem kantarin, rapsodin, mikun tonë, e shëqerë Sarabatikun. Ne ka bo qefin shumë që është në mesin tonë, ditën e plisit, shumë herë kem bisedu, shumë herë ka pas dëshirë, po që të një ka ardhë momenti. Shash, mirë se ke ardhë. Nuk e ki fjallin, po ki kongën, po më në shodhe fjallin para kongës. Orna. I përshëndes gjithë dhe këtu, ndihem shumë i ndërur që jam në mesin e këtyne personaliteteve cilët kanë kontribu shumë në aspektin e artit, të kulturës, traditës, të kongës dhe mbi të gjitha jemi në odën e një familjes të madhe që ka dhënë shumë për lirinë e Kosovës, ka dhënë dy general dhe shumë sakrifica për liri. Unë kom pas fatin që Bedrim ta kemë nxënës, të jenë kujdesari ti, Bedrishalen, heroin, lavdit gjithve, gjithë dëshmorëve që sot na kanë mundësu që ne të jetojmë të lirë. U bavë gjaku i tyne, u bavë dritë e Kosovës. Unë do të këndoj një kangë për dy generalit e luftës, herojt e liris për Shrabalin dhe Bedrishalin. Gënim i ty që po vazhdoj? Êshtë disponimi, është krasia gjithë, po kumër që jemi
Por na imi ndihet që edhe kur flet, në ka zot lartë. Po s'ka mund të kuptoj, ashtë njerë s'ka mund të kuptoj një shkate shakja. Kur flet, ashtë zërvogër. Po kur knan, ka zot kumbus. Edhe i thash njerë, dhe shi është muna shra që kur flet, s'ke zot tullë, të kur knan. Dhe ajo dhe o tjetër me ka njësë. Magjia e ati theri që kaloj këj vend, që kaloj këj popull, që kaluan të njerës, që kaluan ata të tërita, që shumica sa po këshim ushtë të vjetë, e plot të tjerë që endaj nuk këshim bon, magjia sot është se ata janë pjesë e institucioneve tona, janë pjesë e shoqërisë sonë në paqë, janë pjesë e zhvillimit tonë, e zhvillimit tonë historik, e zhvillimit tonë ekonomik, kulturor, qoqëror, e gjitha. Dhe ata sot i gjenë në të gjitha institucionet tona. I gjenë mjek, i gjenë shkollën, spitalin, i gjenë kudo dhe kemi plot besim se ata do t'i qojnë për pëqeset për para dhe do të prinë si duhet në rrugtimin tonë, në zhvillimin tonë. Unë do të ftoja sepse do t'ishte udhës që në emër të familjes Shala, që dikush t'i thoshtë t'i fjallë, do t'i kërkoja dikuj dhe në duke që në të rast, do t'kemi rastin, do t'kemi shansin që të kemi Gjeladin Shabonin, Gjeladin Shalin, djallin e Shaban Shalis. E kësha lutë që të një mërë fjallën dhe në të shëndetje. Të ndëruar kuzborë, të ndëruar planishëm, në emër të familjes Shala, ju falenderoj që keni zgjedhur konohën tonë për organizimin e kësaj ngjarje me simbolin tonë kombëtar plisi. Ne si familje në çdo periudhë kohore kemi përqafuar me kohë rendimet e reja që ishin e të mirë të kombit, duke dhënë gjithë shka nga vetja deri në kohën e sotme. Konsideroj se që ajo që kemi bërë për atë dhejën ishte obligimi ynit që kishim ndaj shqiptarisë. Dhash Zoti që ky vend të mos ketë asë njëherë nevojë që të mbrohet me pushk nga ata që s'na duan. Në të mirë, po që nevoja, familja jonë prap do tjetë aty, ku e kërkon, koha e atë dhejën. Ne jemi të përkushtuar të luajmë lartësinë e figurat familjes tonë që para stërgjyshit deri tek Gjeneralet Shaban e Bedri Shala, të ruajmë vlerat tona kombëtare dhe simbolin e plisit. Faleminderit dhe njëherë. Faleminderit.